Wallahi, di qysh më dhimën dhe që desin tani, unë bje mu e mi shti ketë në dhe, mos me dekon, di qysh peshi u vdekjen, unë vjen gjyna. Sa herë më e madhe është penzia e jashtit? Ah, tash, nuk, qërë me llogarit ashtu po më vjen edhe keq, atë nuk... Je se gjyna pensionera që shumë gjendja këtu për shembull edhe atje është diferencë e madhe. Me referendimin për shembull është sa dita me natë me këtu, atje s'ka dallavere. Në 6 mëngjesit, në 6 mbrëmje, çdo njeri e ka të ardhurën e garantuar pi shtetit. Si punoj, si s'punoj. E drejta e njerit me jetu është e sigurt e barabartë. Përshëndetje. Përshëndetje. Unë më thove që po keshi shumë. Po. Kush Jo, je ti? ky tha, ky A tha. ky tha, për me kë, që pa të emrin ti? Fehmi e ka. Femi e ti? Isak. Isak. Ë, Isak e Femija janë dy shokë të mi të dashur miq, i takova që tashti, i bona shok, edhe më thanë që keshi shumë. Më tha Isaki që çdo minutë i kesh mos teme shka është? Jetë, i zgjat jetën. Ja, Isak, më do vish pak, Isak, nalo. Isak, unë s'pas na me dek, s'pas na me dek, or. E vallaj, po qa, po, s'po kishe më deka. Kur në shtatë. Wallahi, di qysh më dhimën dhe që desin tani, unë bje mu e mi shti ketë në dhe, mos me dekon, di qysh peshi u vdekjen, unë vjen gjyna. Tash s'ka. Pensioner. Allah, hile, ajni të knasht me pensiona. Po të knasht jemi qysh jo, se Jo, ma knaqësi me e madhe, 120 euro ma shumë, knaqësi ma të madhe, mas na e raft. Jo, unë me pension të tujt isha dek uni, po unë jam jashtë se 45 vjetë. Jo, jashtë na dhe na që ta. Po menoj jashtë. A, jashtë shtetit. Do të thonë ki penzion e jashtë. A i merr çto 40 120 euro të Kosovës? Jo, çfarë. Si merr? Ja. Hiq. E sa herë më e madhe është penzia e jashtit? Ah, tash, nuk, qërë me llogarit ashtu po më vjen edhe keq, atë nuk... Je se gjyna pensionera që shumë gjendja këtu për shembull edhe atje është diferencë e madhe. Është diferencë e Në madhe. cilin shtet jeton? Luksemburg e Belgjike. O, sa mirë. Po. Do me thonë, janë, këto janë për mejerim janë pensionerat e Kosovës, ha? Alla, do të me thonë që ashtu se keq me të ardha. Pensionin... Çka kishe ndru te Kosova? Do të me konë ma vigjilent ta qeveritor, po përshihet se shka s'janë të interesuar shumë për popull, po më duket. A menojnë këto qeveritar tonë që kur s'kan me dalë në penzi? Edhe i këta nuk e menojnë. Edhe po të them të jem të që ty në bashkë të pensionerave që e kanë 100 euro, bën vaki janë në për funksione, e s'menojnë as për prindë të vetë bën vaki. E vërtet. Që kjo me të ardhë keq shumë, ha. Çfarë mesazh ju kishe dhënë gjithë njerëzve kudo që janë? Mesazh tonëve që me mujt me bo një zgjidhje sa më shpejt e mi dalë në suset ti populli e kësaj varfërie, këtyre njerëzve që janë të jetu mizere, E vërtet mund është. të them. Me të ardhë keq, ha. E vërtet është. Tash, ata nështë i kanë rrogat e mira për vetje, ai që ka, ai dhe është një fjallë për proverb popullore që thoi Nasradini ka thonë, në t'vjenet të msheh qaj që ka robi dorë dhe se i shkon rëzu. Ose paqim baba nana mjeri unë që s'kam. Valla që ashtu është. E me të ardhë keq, ha, po, inshallah e ardhmja nashta, po me qita njerëz është kogja problem. Se nëse shkohet edhe në zgjedhje të reja, ka pak shpresa, se me qita të njëjtit njerëz jetu shku. Jo s'ki ka me qu. Na bën vaki edhe mujna me pas një kolaps të njëjtë. E Edhe vërtet. mas një muje, 2, 3, kur të bëhen ato, mund me qenë e njëjta situatë. Se fjalë shumë e punë pak, po shihet pa, s'është organizimi i punës me referendimin për shembull, është sa dita me natë me këtu, atje s'ka dallavere. Në 6 mëngjesit, në 6 mbrëmje, çdo njeri e ka të ardhurën e garantuar pi shtetit. Si punoj, si s'punoj. E drejta e njerit me jetu është e sigurt e barabartë. Si ai që punon, si ai që s'punon. Edhe fëmia e kanë siguruar me këtu? punën. Këtu edhe ai që punon, as se ka sigurimin shëndetësor. Ati që dy Jena s'menojna për sigurim shëndetësor. Dy në Kosovë. shtylla janë kryesore të shtetit, arsimi edhe shëndetësia. E vërtet. Mu ma merr mendja, krejt janë të ikë për që të dy sene më së shumti. E vërtet. Se mos me pas sigurim shëndetësor ti, që me pas me prit një tarë me të sigurt ma vonë kur plakësh, e mos me mendu kërkush për ty, po me pas parën tonë, personale, me jetu që duhet, vallai, gjithkush mendon që ashtu, E vërtet. për fëmijën e vet. Që përparimi, ka mërmoni jem, tha, unë e po du tha me heci jashtë Kosovës, veç me gjetë një vizë pune, tha se këtu s'kena të ardhme. Është kogja problem, është unë po të them drejt, s'mundesh, unë jam kogja motiv. Thash, 45 vjet i kam përjashta. Në dy hise të jetës më kanë shku jashtë, një mrena. Nashta në atë kuptimin atdhedashëse, se se më kum jetu jashtë vendlindjes, aja më ka mungu nashta pak. Po të tjera gjona, kur s'i kum pas mungu. Kur? E kum pas planifikimin e jetës krejt ndryshe. E kum ditë çka po bëj. E tash në pension jam rahat, unë këtë familjen e kam jashtë. Që sa mirë. Po, po, po të ka dhe drejt, jetofshi shumë të lumtur. Edhe ju mundu mi eduku në atë frymën tonë, tamam shqiptare. Mire kryesore se çelësi i jetës është martesa. Të katër fëmijë i kam, të katrit qëtu në Prishtinë i kum martu. Të katrit janë universitar për jashtë. Bravo. Po, mu munu që me përtri një periudhë të gatë që mos mu, ati mos me hup veten, mos me harru venin, mos vendlindjen në më thotë pesh, ku me investu edhe këtu, e kam shpi në lagje të Rubajt në Albune. I kam, kam bo investim edhe këtu. Faleminderit që ishe pjesë e jona, t'rujt Zoti, faleminderit shumë. Unë ju dëshiroj çdo të mirë, inshallah e ardhmja bëhet më e mirë. Inshallah. E, të dashur miq që rrini me neve sepse gjanat e mira i sjellin veç na Kosova Info ju informon për çdo gjë.